Mirë mbrëma të gjithëve, mirë se takohemi në argument. Dy lajmet kryesore të cilat vazhdojnë të mbeten preokupimi opinionit, por dhe i politikës vendase janë gjithsesi zhvillimet në kuvend me atë që nesër fillon me punë trupi koordinativ, ashtu si që është paralajmëruar të paktën, ku do të prezentohet edhe pakoja e përgatitur e propozim ligjit për amnesti për ngjarjet e 27 prillit, madje si efektet nga ky trup koordinativ mund të ndikojnë më tutje në fazën e tretë, kur do të votohen ndryshimet kushtetuese, pra a mund apo jo të garantohen akoma më tej 2/3 e votave të nevojshme për miratimin e marrëveshjes së Prespës. Dhe gjithsesi, lajmi tjetër, i cili po ashtu ngre vëmendje akoma në opinion, është rasti i Gruevskit. Pra, mungesa e marrjes së përgjegjësisë nga ana e institucioneve të vendit për arratisjen e të dënuarit me 2 vite burg të Nikola Gruevskit, deputet në kuvendin republikan, për të cilin sot kuvendi vendos t'ia marrë imunitetin, por jo dhe rrogën e deputetit. Në rast të kthimit të tij eventual në Maqedoni, me heqjen e imunitetit, gjykata do të ketë mundësi, apo organet e drejtësisë do të kenë mundësi për arrestimin dhe paraburgimin e të njëjtit në burgun e Shutkës. Në studio për të folur në këto tema, kam tre panelistë. Profesorin universitar Bekim Kadriu, në cilësinë e ekspertit juridik, mirë mbrëma, mirë se erdhët. Miralem Asani, ish gjykatës, mirë mbrëma, zoti Asani, mirë se erdhët. Dhe në cilësinë e analistit politik, profesorin universitar Shpëtim Latifi, mirë mbrëma, zoti Latifi. Mirë se erdhët në argument. Kadriu, për nesër është paralajmëruar fillimi me punë i trupit koordinativ për pajtim nacional, në të cilin do të parashtrohet dhe draft verzioni për amnestinë pjesërishme për ngjarjet e 27 prillit. Tani, në çfarë mënyrë do të ndodhë pajtimi, me ligj për amnesti apo me rikualifikim të veprës? Se akoma nuk dim se çfarë do të përmbajë, si do të realizohet të njëjtë. Po, askush nuk e din. Unë jam i sigur që askush nuk e din deri tani, dhe të thënë, momentalisht pozita dhe opozita nuk kanë një qasje të unifikuar për atë se si do të arrihet të falja që premtohet edhe nga Kryeministri Zaev. Por gjithsesi, unë mendoj që shumica, mos them të gjithë, jemi të mendimit se falja nuk duhet të nënkuptoj amnesti. Do të jetë fatkeqësi e madhe që falja të arrihet nëpërmjet amnestis. Amnesti dhe falja si institucion që përdor kryetari i shtetit, që është institucion tjetër, nga jo se si e përdorim ne. Amnestia, dhe thënë, është një institucion jashtëzakonshëm që mund të vinë shprehje, dhe po, kuvendi e ka kompetencën të miratoj një ligj për amnesti, pra në pyetjen e juaj, nëse shkohet me amnesti, si do të bëhet? Kjo do të bëhet definitivisht me ligj, për shkak se është kompetenca e kuvendit të jap amnesti, dhe ajo do të bëhet sigurisht nëpërmjet të ligjit. Por sidoqoftë, amnestia duhet të jetë një institucion i jashtëzakonshëm, që vjen në shprehje në situata më të ralla. Nuk duhet ne për çdo mosmarrveshje që ka pozita dhe opozita të gjejmë rrugdalje të amnestia. Është e para. E dyta, amnesti nuk guxon të ketë, sidomos në këtë situatë, për rastin e 27 prillit, për shkak se të gjithë, duke përfshirë edhe institucionet evropiane, kanë kërkuar që për 27 prillin të ketë përgjegjësi dhe jo amnesti. Dhe ajo është rregull e përgjithshme në drejtësi, por do zbatohet edhe në rastin e 27 prillit, që secili që ka kryer një vepër penale duhet të përgjigjet për këtë gjë, dhe të gjithë ne e dim këtë parim dhe insistojmë në zbatim të këtij parimi, rastet konkrete, pra duke përfshirë edhe 27 prillit. Në vazhdim, çfarë mesazhi ju përcjellim qytetarëve ne nëse bëjmë amnesti për 27 prillin? Po nëse jo amnestia, atëherë si mund të perceptohet ndryshe falja? Duke u referuar dhe një deklaratë pak më herët të vetë kryeministrit Zaev, i cili tha se amnesti mund të ketë për ata personat të cilët nuk janë të përfshirë direkt në dhunën e 27 prillit në kuvend, por në çfarë fakte, si a ka të drejtë
kuvendit të përcaktoj faktet se kush bën, kush duhet të jetë i amnestuar, gjysëm i amnestuar, qerek i amnestuar, jo, si shkon kjo procedur? Nëse miratojt një liq për amnesti, ligji për amnesti në dispozitat e ti do të përcaktoj se cilat persona do të amnestohen dhe si do të amnestohen në kuptimin se amnestia mund të përfshi edhe personat që janë veç se në vuaj që të një dënimi me burg, edhe personat për cilat ka një procedura penale që zhvillohet, edhe natyrisht duhet të përcaktojnë edhe veprat penale për të cilat do t'jepet amnesti. Ja, vetëm një shembull t'i referohemi, sot kishte në kuvent një iniciativ të tillë nga partia opozitare VMRO, i cili mund t'a quajmë një ligj i përgjithshëm për amnesti, i cili përfshinte të gjithë pjesëmarrësit e 27 prillit. Dhe ai nuk u pranua. Ai nuk u pranua. Pra, kjo, shikoni, kjo është një hap i parë që mund të shihni të matni pulsin të dyja anët. Pra, për shumicën parlamentare, një amnesti e përgjithshme është e papranueshme. Dhe tani, duhet të vazhdoni më tutje të shihni se cilat janë modalitetet tjera eventualisht për të dhënë një amnesti të këtiu. Duhet të definohet me siguri në bazë të veprave penale. Dhe nëse i shohim ngjarjet e 27 prillit, aty mund të vërejmë së paku 4 vepra penale për të cilat ka procedura. Njëra vepër penale që është më e rënd dhe është llogaritet edhe si vepër kundër shtetit, është cënimi terrorist i rendit kushtetues, është një vepër. Vepër tjetër për 27 prillin po ashtu është vepra vrasje, përkatësisht tentim vrasje. Vepër tjetër po ashtu ka ushtrim dhune për personat caktuar, dhe një vepër që është më e lehtë dhe më e përgjithshme është pjesëmarrje në turma. Pra keni 4 vepra. Dhe unë them, do tjetë paradoksi më i madhë dhe kontradikta më e madhe nëse ne bëjmë fjalë për një amnesti për ato që kanë organizuar të gjithë atë që ndodhi në 27 prillin, ndërsa dënoni personat që akuzohen për vepra më të lehta të faljes. Pra, e përsëris, me siguri, nëse pregaditet një ligj për amnesti, do të shkohet në definimin e veprave për të cilat do t'jepet amnesti, por unë, do e thënë, edhe mos e zjas shumë, unë do mos dëshmërisht ta përfundoj mendimin tim se unë jam kundër amnestis për shkak se ne nuk duhet ende të rrisim mosbesimin tek qytetarët që ekziston, që e kanë për institucione gjyqësore. Ne duhet t'i bindim qytetarët se institucione gjyqësore funksionojnë në mënyrë të drejtë, se çdo ligj për amnesti, sidomos një ligj për amnesti për 27 prillin, do të thotë ndërhyrje të drejtë për drejtë në pushtetin gjyqësor. Do të thotë të falni persona që janë veçse në vuaj që të dënimit, keni persona që janë të dënuar për tentim vrasje, keni persona që janë në procedurë të akt akuzës dhe zhvillohet proces për një vepër të rëndë penale, pra cënim terrorist të rendit kushtetues. Pra është absurde, do të thonë, të bëhet një amnesti për vepra të këtilla penale. Pastaj edhe një problem tjetër ka. Shikoni, unë nuk kam dëgjuar deri tani të ketë amnesti për një rast penalo-juridik. Për një rast penalo-juridik. Ne kishim para 5-6 muajve një ligj për amnesti, i cili motivi të cilit ishte kushtet e vështira në përburgje, dhe ligji për amnesti definonte kush mund të falet në mënyrë dhe në bazë të kritereve objektive, mirë po i përfshinte të gjithë kryerësit e veprave penale. Në përgjithësi, natyrisht disa vepra ishin të përjashtuara. Po ashtu kemi pasur edhe më herët ligje për amnesti, për shembull ligji për amnesti i vitit 2002, mirë po kur keni një konflikt të armatosur dhe pas përfundimit të konfliktit, si një masë e pajtimit të dyja palave, një ligj për amnesti është i natyrshëm në këto raste dhe nuk është Maqedonia rasti vetëm që ka një ligj për amnesti të këtill. Po ashtu ka raste kur ligji për amnesti jepet për vepra të cilat kanë ekzistuar në të kaluarën, por në një moment ligjdhënësi më nuk e parashëh një vepër si vepër penale. Për shembull, më herët kur ishte shërbimi ushtarak i obligueshëm, kishte shumë qytetarë që ishin të dënuar për këtë vepër se i shmangeshin shkuarjes në shërbimin ushtarak. Mirë po, në momentin kur shërbimi ushtarak u si obligim, pra, u dekriminalizua vepra, u shpall një amnesti për ato që ishin të dënuar, tani më mos shkojnë në vuajtje të dënimit, për shkak se ishte e paarsyeshme sepse më vepra nuk ekzistonte si e tillë. Po shikoni, amnestia gjithmonë ka një
një prapavit të arsyeshme. Dhe thë nëse mendoni me një mende të arsyeshme, mund të gjeni. Në rastin e 27 prillit nuk ka. Rastin 27 prillit, amnestia nëse jepet, unë jam i sigurt, se do tjetë vetëm një pazar politik. Vjen keq që e përdor këtë shprehje, mirë po do tjetë një pazar politik ndërmjet pozitës dhe opozitës. Dhe kini kujdes, në momente kur një liq është rezultati pazarit politik, një amnesti kur është rezultati pazarit politik, aty drejtësime nuk ka. Nuk ka drejtësi. Atëre, zoti Miralem, nëse e kemi parasysh faktin se për 27 prillin akoma procese gjyqësore janë në procedure sipër, do më dhanë gjykanta ende po punon për rastin 27 prilli procese gjyqësore ende po vazhdojnë, a është kjo goditje e drejtë për drejtë ndaj punës së gjyqësorit, pavarësisë së gjyqësorit, si e nënkuptoni, si e interpretoni këto, a mund të ketë të filloj të punoj një trup koordinativ i tillë për pajtim nacional, por që pshifet pasaj një ligj për amnesti, në këto rrethana të tilla. Ska dyshim se nuk është ashtu ju siç thoni. Për mua personalisht dhe ndaj mendimin edhe me kolegun tim të mëparë se një ligj i tillë nëse bëhet është një padrejtësi edhe ndaj gjithë dënuarve tjerë apo ndaj gjithë atyre që udhëhiqen ndonjë procedurë për këta vepra të cilat to i parashohin. Por unë e shoh edhe diçka tjetër. Unë e shoh atë se duke u nisur nga atë që thatë edhe vetë se deklarata e kryeministrit thot për një pajtim ndërnacional. Që unë mendoj se aja ti e thët atë në atë kuptim që ti indan kryrësit e veprave. Dhe me thëmë për ato, me siguri, supozoj, se aja ka menduar ato që të cilët janë më pak përgjeshmen, për da, i dalon në krasim ato më shumë përgjeshmi, se dhe me thëmë ka një grup që cilët janë për pjesmarje në turmë, ose që besoj se o një grup pak më i madhë, është një grup tjetër për ushtrim dhune, ku ose tjerë të cilët janë për terrorizëm e kështu me radhë. Kush duhet t'i bëj këto kualifikime? Varësisht, këto kualifikime vijnë nga vetë akt akuzë ose nga vetë procedura se kush për çfarë vepre akuzohet ose udhëhiqet procedurë më të tjeshme. Forma e përpilimit të këtij ligji, si do të përpilohet ky ligj? Por mua personalisht është dilema, ajo është se nuk është herët ose nuk e di se si do ta formulojnë se si do t'i ndajnë kryerësit e veprave dhe si do të ndajnë vetëm për 27, vetëm një datë të i dedikohet, kur e dim se për ligjet për amnesti, ka disa parametra për të cilë, kur bëhet ligjet për amnesti, respektohen disa regula dhe i dedikohet një masë, i dedikohet një grupit kryerësit e veprave penale, ja si që patëm rastin vëra 5-6 mujve, do me thonë ju e dedikohet një grupit kryerësit e veprave penale të cilët kishin rezikëshmëri më të vogër, dhe u falë nga një e treta nëse zgaboj, për shkatje, do më thëmë për interes pak më të madhë, se ishin burgjet në kriz, nuk ishin vend e kështu me radhë, edhe për qështë e tash. Në këtë aspekt, une nuk e shoh se një gjë e tillë i nevojitet të kene për këtë rast, përveç se që është një, atë që dhe kolegu, një pazar politik. Dhe në këtë rast, kur ka një projekt politik të tillë, shumë pak do ketë drejtësi. Dhe mos harëm anën tjetër, edhe atë kolegu më pak më pare, se propozimin ligjin që edha opozita, shumica parlamentare nuk e pranoj një propozim tijë, ku ishin të futëra gjitha veprat penale, duke pasu parasysh edhe gjitha fazat e procedurës, a është në hetimore, a është në aktakus, a është fazën e gjikimit, ose fazën e vojtjes së dënimit, ajo i parashet të gjitha me një grupë. Asë bëndamjen e fazës procedurës, asë bëndamjen e veprave penale. Në me thonë, ato tentojnë që në përmjet këtire që të akuzuarve ose dënuarve për vepra më të leta, kur them më të leta, në me thonë, në kuptohet për rrezikshmërinë shoqërore, të i futin edhe ato veprat më të rënda. Sa aty është poen të opozitës, në me thonë, mundët që të nxjere ose të shpëtoj me një mënirë, atë kryen cilët kënë qenë udhëheci, cilët kënë skenarin e kanë përgatit, se prej turmës e cila ka qenë, ishte ne dim vetë, ishim dëshmitar nga mjetët informimit, që atë natë ishte numri madhë që ishim pjesmarës në turë, ose ushtruës dhunës. Mirë po, ato cilëve u përket pjesmarja, dhe më thonë, organizim terrorist, aty është problemi ato të cilët akuzonë, se në këtë moment,
opozita tenton edhe ato të shpëtojnë nëpërmjet këtij. Dhe tash, nesër ai grup koordinativ, ai grup se si do t'i ndajë veprat apo se si do ta parashohej këtë ligj që të prodhojë efekte juridike të mirëfillta, mos ketë ndëm ndikujt, në këtë rast bëhet edhe padrejtësi edhe dëm i gjithë atyre të tjerëve të cilët janë të dënuar ose janë procedurë apo vojnë dënimin për vepra të tilla, si për shembull pjesëmarrjen në turmë ose ushtrim ose për terrorizëm. Ne kemi burgje për plot me për këtë vepër. E tash dikush vuan dënimin me vite tëra, me 10 e më shumë vite, e dikush amnistohet, besoj se është një padrejtësi e madhe. Dhe unë jam kundër një ligji të tillë, se kjo kam dron, kam dyshimin, se një gjë e tillë do të mundohet të na paraqitet edhe në raste tjera. Çdo herë, çdo kush që do të kujtohet se nuk bën një regjim politik në kohë caktuar, do të organizojë protesta dhe të tentojë të hyjë, mund të futet në parlament. Dhe ne bëjmë një praktik negative për mua, se duke ditur se parlamenti është institucioni më i lartë shtetëror dhe çdo kush mund tentojë edhe më andaj. Prandaj unë jam i mendimit që duhet sankcionohet edhe për gjithmonë kjo punë. Faleminderit. Zoti Latifi, në aspektin politik, nëse si që thamë para folësit, ka pazare nga njëra anë, sa është i nevojshëm një ligj i tillë nëse arrihet, nëse ky komision prodhon efektin me një ligj për amnesti, pavarësisht si do jetë dhe çfarë do përfshin ai ligj, në aspektin politik sa e dëmton apo e ndihmon këtë proces? Nëse prapi referohemi kreut të ekzekutivit, gjithçka për interesat shtetërore. Po tani nëse i shohim interesat politike, duhet të analizojmë cilat janë ato pasojat politike që do t'i prodhoj ligji amnestis dhe të i analizojmë pasojat një nga një për ta pa se çfarë efekte politike do të jep. Unë kryesisht mendoj që pasojat do të jenë negative, po jo vetëm në aspektin politik. Do të jenë negative para së gjithash në një diçka me cilën Maqedonia vite me radhë ose dekada me radhë ka probleme, e ato janë çështjet ndërtnike. Është përmend shpesh herë edhe në përmediume, si duket vetëm në përburgjet e Maqedonisë, përqindja e shqiptarëve është më e madhe se e maqedonëve dhe gjitha etnive tjera. Dhe kjo nuk besoj, nuk jam aq naiv të besoj që është rastësisht. Nëse jashtojmë kësaj faktin që me përgjegjësi do të them që ka shumë njerëz në përburgje që janë edhe të pafajshëm dhe të dënuar me burg. Është degutante, ironike, po të mos ishte tragjike, do të ishte komike, është grotesk, që tani të diskutohet për personat të cilat në mënyrën më të ashpër, për çka dhe akuzohen, për cenim terrorist të rendit kushtetus, të amnestohen. Unë jam dakord që institucioni amnesti, pavarësisht që jo me ligj për amnesti të sjellur nga parlamenti, po me instrumentin tjetër të cilin e përdor presidenti i shtetit, abolicioni, ky institucion është devalvuar në Maqedoni dhe gjithnjë më shpesh tentohet të kapemi për këtë instrument kur nuk kemi rrugdalje tjetër. Por rrugdalja është në këtë rast duke keq përdor atë me çka Maqedonia kur nuk ka mund të lavdrohet, a e shtundimi i ligjit dhe pavarësia gjyqësorit. Tani unë pak baj dallim mes kësaj dhe abolicionit të cilin e dha Ivanovi, me ata që tani thuhet që gjyqësia do të lihet e pavarur, ta kryj punën e vetë dhe po të doj dhe po të ketë dëshmita të shpall fajtor këta persona, po pavarësisht ne do të sjellim ligj i cili do t'i amnistoj dhe me këtë do të bëhet një pajtim më i gjerë. Realisht, efektet nga kjo amnestia dhe ne e dim, dhe prapë po kthehem te pyetja juaj, cilat do të jenë pasojat politike. Tani nëse i lëmë anash pasojat negative ndëretnike, nëse i lëmë anash edhe pasojat negative në restituimin e sundimit të ligjit dhe gjyqësorit si institucion të pavarur, dhe demokracisë së mirëfillt, e vetme pasoj për arsye
të së cilës edhe vet kryeministri don ta sjell një ligj të tillë, është që të sigurohet shumica kualifikuar për ndryshimet në kushtetuese që kanë të bëjnë me emrin e Maqedonisë. Tani po të më pyetni mua, vërtet është e rëndësishme që Maqedonia të hyjë në NATO dhe si pasoj duhet këta ndryshime të ndodhin në parlament. Është zgjedhur mënyra më e keqe dhe është fatkeqësi që ne nuk kemi tani një shumicë të kualifikuar në parlament e cila do t'i përkrahte ndryshimet kushtetuese pa pasur nevojë që shumica prej këtyre 8 deputetëve të cilët janë të opozitës, po tani nuk janë të opozitës, tani do thoje janë më tepër të LSDM-s se sa të opozitës, sepse karriera e tyre politike ka mbaruar. Ata tani po luftojnë për të shpëtuar lëkurën e vet, për të shpëtuar burgut dhe natyrshëm që do ta gjejnë ata një modus ligjor për ta sjellë një amnesti ose një ligj për amnesti. E tani ne mund debatojmë se për kë do të vlej, ndoshta jo për organizatorët, po ajo nuk ndryshon shumë punë, sepse ne edhe nuk e dim, edhe nuk besoj që ne publiku mund t'i di, po në procedurë nuk besoj që do të mund ndonjëherë dikush ta dëshmoj që ky ka qenë ose ai ka qenë organizator. Më thanë me njëherë, lihet anash një grup i cili edhe ashtu është e lanë anash. Faji gjithmonë vetë jetim. Ata organizatorët ne nuk do t'i dim kur se kush pas kanë qenë, po ashtu do të tentohet si pas gjitha gjasave këta të cilët u akuzuan me cenim të rendit kushtet, terrorist të rendit kushtetus, do shta të lehtësohet akuza, e këtyre tjerve të cilët kanë marrë pjesë në turm, të cilët janë të akuzuar për pjesëmarrjen në turm, në mënyrë komplet të hiqet. Kjo nuk e përjashton faktin se ne për ta bërë një shumicë të kualifikuar, e cila është e rëndësishme jetike për Maqedoninë, fatkeqësisht e kemi sjell veten në pozitë që të lusin kriminal. E vetmja pikanteri që mu do të më interesonte, besoj që dhe gjithë publikut, dhe që sa është i njoftuar me akuzën, sepse një prej deputetëve nuk është i akuzuar për rastin e 27 prillit. Ajo është ish ministre e kulturës Elizabeta Milevska. Tani unë do të më interesonte shumë se si do t'i shpëtoj ajo drejtësisë, edhe pse është akuzuar për rastin e tenderve. Ne e dimë se ky kilometri katror në sheshin e Shkupit që është bërë me ato 500 apo sa qindra milion euro, janë nën patronatin dhe me nën shkrimin e ish ministres së kulturës. Ajo është e akuzuar për këtë rast dhe ajo nuk është deputete. Herën e parë, për hapjen e procedurës, për nismën e procedurës për ndryshim e kushtetuese ka votuar pro. Pritet që të votoj prap pro. Mirë po ashtu, unë jam shumë i bindur, ndoshta për shkak se jam skeptik, në konceptin e me njëhershëm të sundimit ligjit Maqedoni, po do toja shumë i lumtur, si kur do të dëshmohesha gabimisht, unë dyshoj që ndonjëherë ish ministre e kulturës do të kaloj një dit në burg. Pra është instrument politik për të rezimuar, është instrument juridik për të arrit qëllime politike. Në realitet, është e tepërt për të diskutu këtë çështje, kur kemi vjetra e qindra njerëz në burgje, të cilat u tha që i akuzohen për veprat të njëjta flejnë burgun, do të shtoja që edhe janë vjetra e qindra njerëz të cilat pa fajshëm janë në burg. Tani, çka do të themi atyre? Sepse edhe ata shofin lajme, pra, edhe si ata ndjekin skenën politike. Mund të hapet kutia e Pandorës për fshiktu dhe rastet e mëntuara, kadriu politike, sidomos ato që tangojnë shqiptarët, pra nëse arrihet një liç, duhet të jetë gjithë përfshirës, edhe të përfshihen edhe rastet e tjera, që të bëhet një amnesti e plot, pra për të kaluarën, që të fillojmë nga zero, ja. Unë thash që jam kundër amnestisë. Amnestia është institucioni jashtëzakonshëm që duhet përdoret rrallëherë. Ne nuk guxon amnestin ose faljen e presidentit, thash unë në fillim, gjithmonë kur kemi ngjecje në zhvillimet politike, ti përdorim si rrugdalje për të dalë nga një krizë politike. Do të thënë, nuk guxon të sakrifikohet drejtësia për të arritur qëllimet të caktuara politike. Atëherë cila është rrugdalja?
parashtrohet pyetja. Po nëse më pyetni mua lidhur me pajtimin ndërnacional për të cilën flasin politikanët, duke përfshirë aty edhe kryeministrin, unë do të kisha nisur nga pikërisht vlerat për të cilat ne duhet t'i promovojmë. Pra, le të pajtohen elitat politike lidhur me vlerat evropiane, le të pajtohen elitat politike lidhur me sundimin e ligjit për shembull, le të thonë që ligji duhet të zbatohet për të gjithë njësoj. Dhe mos ketë rastet montuara politike. Kjo është një vlerë e përbashkët për të gjithë, edhe për shqiptarët, edhe për maqedonasit, edhe për turqit, pra drejtësia të jetë e njëjtë, vetëm për të gjithë, shqiptimi i drejtësisë, gjykata të funksionojë në mënyrë të barabartë. Le të jetë kjo vlerë tek të cilat do të bashkohen të gjithë subjektet politike. Përgjegjësia për veprat penale është e njëjta gjë. Sundimi i ligjit, pavarësia gjyqësorit dhe ashtu me radhë, le të jenë këto ata vlera dhe ai, si themi në vokabularin e matematikës, ai emëruesi përbashkët tek të cilët do të mblidhen të gjithë subjektet politike dhe të thonë, prej sot e tutje do të vazhdojmë duke respektuar këto parime për të cilat të gjithë jemi dhe jo duke promovuar drejtësi selektive. Ne jemi ngopur me drejtësi selektive, ma. Jemi ngopur me drejtësi selektive. Amnestia për 27 prilli nuk është asgjë tjetër përveç drejtësi selektive. Madje mund të ketë edhe parametra etnike, ne edhe me këtë jemi ngopur. Ne kemi për plot raste ku do çihni një të akuzuar, Maqedonas i rikualifikohet vepra në vepër më të lehtë, rasti Kumanovës, në rasti Almirit, nuk vjen keq që e përmend emrin për shkak se familja e tij ka dhimbje, ndërsa ne e politizojmë të gjithë rastin. Por pas dy viteve, prokuroria për shembull bën rikualifikim të veprës. Në anën tjetër keni sot dy të akuzuar shqiptar të cilve u rikualifikua vepra nga pjesëmarrje në rrahje në vrasje të kualifikuar. Dy persona, njëri i akuzuar është dy të rinj, janë shqiptar. Njëri akuzuar është Bela dhe tjetri mbi emrin nuk e mbaj mend. Do të thonë ne jemi ngopur me drejtësi selektive. Do të thonë le të jenë këto vlera tek të cilat politikanët duhet të bashkohen dhe të shtyjnë proceset përpara dhe jo të promovojnë drejtësi selektive. Sa ka gjasa nga këto sinjale politike të këtilla që prokuroria të rikualifikoj veprën për 27 prillin? Unë nuk besoj që prokuroria do ta rikualifikoj veprën. Nuk e ndaj atë mendim. Prokuroria një herë bëri rikualifikim të veprës në fillim, për shkak se kualifikimi fillestar i veprës ishte pjesëmarrja në turmë, kur të gjithë ekspertët dhe intelektualët reaguan se ajo që ndodhi në 27 prillin nuk dukej se ishte pjesëmarrje e thjeshtë në turmë dhe e kualifikuan në cënim terrorist të rendit kushtetues dhe të sigurisë dhe mendoj që është një kualifikim i mirë për shkak se të gjithë elementet e veprës penale që ekzistojnë janë të pranishme në atë situatë dhe nuk mendoj që do të bëj rikualifikim prokuroria dhe them çdo eventualisht rikualifikim ose çdo ligj për amnesti definitivisht do të jetë ndërhyrje e pushtetit ligjdhënës me amnesti, me ligj për amnesti ose eventualisht presione të ndryshme politike tek pushteti gjyqësor dhe tek pavarësia e tij. Po. Atëherë, nëse eventualisht kemi një ligj për amnesti, kur do të hyjë në fuqi ai? Mbasi që të përfundojnë gjykimet. Jo. Nëse miratohet rasti për 27 prillin apo këto do të shkojnë paralelisht sepse ala e timit po vazhdon. Nuk duhet të pritet, domethënë që të përfundojnë procedura gjyqësore për shkak se ligji për amnesti edhe në bazë të kodit penal, ligji për amnesti kur miratohet ai mund të përfshijë, domethënë edhe persona që janë në vuajtje të dënimit, edhe personat që për të cilat zhvillohet procedura, do të thënë ka akt akuz edhe personat për të cilat ka hetime, do të thënë mënyrën se si do ta definojë kuvendi, mund ta definojë thotë për të gjithë veprat penale që dolën nga ngjarjet e 27 prillit në kuvend, për shkak nëse shkohet në një definicion të ktill, ato persona që janë në vuajtje të dënimit do të dalin nga burgu, ato për të cilat zhvillohet procedurë do të ndërpritet procedura në bazë të ligjit për amnesti, si ligj special, lex specialis, dhe ato për të cilat ka hetime do të ndërpriten hetimet dhe ashtu me radhë. Zoti Miralem, sot në gjykatë ishte seanca për 27 prillin, kështu që të akuzuarit, deputetët që janë nga radhët e VMRO dhe PMNE, si tërhoqën dëshmitë e tyre, çfarë sinjali jep për ju? Si ish gjykatës, si ish prokuror, këto veprimet të akuzuarve, por edhe veprimi i vetë gjykatës dhe prononcimet e tyre për
Shif, ose është ndonjë taktikë mbrojtjes që mund ta bëj takozorët me palë mbrojtëse, ose është mbas meje diçka e marrur vesh më parë, domethënë e dakorduar, e sinkronizuar me mirë. Me kohë marrur vesh e dakorduar. Ne mund vetëm të supozojmë si panelist se për ta ditë me cilën do të jemi edhe ne aty në prezent që të dim që kush me cilën është dakorduar, po me gjithatë unë mendoj se njëra prej këto di do të jetë ose janë të dakorduar që të përhiqet. Ju përvojë, si ishtë prokuror, si ishtë gjyqatës, edhe në kohën duaj sigurisht që ka ndodhur diçka e ngjashme, ndonjë presion, nëse shihen sinjalet se shkon në anën pozitive, është me siguri ka të marrë sinjal pozitiv edhe mendojmë palambrojt se flasë për avokatët, ose vetë të akuzuarit që është mirë që procedurat jetë sa më shkurt dhe të i tërhekin gjitha propozimet cilët i kanë dhonë ato për faktet për të shqirtu në seancën kryesore. Dhe unë mendoj se diçka ka ndonjë sinjal që ka është arritë aty se pala mbrojtëse të i tërheke propozimet që i ka dhonë për të shqirtu ndonjë fakt ose nuk u shon në anën pozitive mbrojtjes, po me gjithatë unë vetëm supozoj se mund t'jetë ndo një marveshje që më parë që procedura mos zjerohat më shumë që të përmbillët ashtu. Ka gjasa si pas jush që prokuroria të rikualifikon sërish vepën për mështë të shtetë? Ndë gjo, në bas litin një procedurë penale, prokurori ka drejt deri në fazën e dhënjës fjales për fundimtare të rikualifikoj. Kemi këtu, kur do të shohë, do më thamë, kur shtiren gjitha faktet, në procedurë, diskutohen gjitha analizat, ekspertizat, prokurori vendos në fjallën përfundimtare që të bojnë ndryshimin dhe plëcimin akt akuzës. Ka drejt edhe të rrhiqet plëcisht, nëse vlerëson se për momentin nuk ka vepër, ose për momentin elementet e gjitha faktet japin se krijesi vepërs është, do më thonë, akuzohet për një vepër tjetër, jo për atë për cilën është ngrit procedura, dhe më thonë ka drejt bojë edhe ndryshimi. Por në këtë aspekt unë nuk besoj se këtu do të tërhiqet aqë të letë nëse ka fakte. Faktet janë gjithanshme, janë kamerat, ka incizime, telefonave sa ka mund informat dhe këshumë e ra. Po me gjithatë se që ka mund do dhe të ne, unë e mendoj se gjithë shka është. Drejtësia të ne është në binar, por nuk është në binar drejt, me keqardhje them, nuk duhet paragjikoj, nuk duhet them se ka prokurorët këshi, ose ka gjykatës këshi, por akoma prokurorët dhe gjykatësit nuk mund qveshën nga i petku i frigës pushtetit ekzekutiv. Kur mund të presim ne si qytetar, një gjytësor të pavarur, dhe të mos ketë gangrenat të këtila. Vetëm atëherë, kur politikanët ta, kur pushteti ekzekutiv, dhaj ligjë dhënës, do të vendosin që maqëni të funksionoje ligji, shteti së drejtës, të funksionoje gjikata në plot kuptimin e fjallës. Vetëm atëherë, kur do të ketë sinceritet mes politikanëve që të vendosin që të funksionoje, derisa kemi deklarata, të proklamuara vetëm për reforma ndrejtësi dhe për sundim të ligjit, asësi. Unë nuk shoh asë një veprim konkret i cili do më qoj na që të filloj të mendoj se maqëni ndryshon sistemi një jurisprudencë, ka ndër një përmjësi. Akoma. Dhe besoj se ndoshta me futjen NATO dhe në Bashkinë Evropiane, kjo do të ndryshoj. Dhe nuk ka reforma, edhe këtë duhet të them, pa mjete. Deri atëherë dëgjojmë se çka mund të ndodhë. Zoti Latifi, u tha këtu nga panelistët që u përzgjodh një mënyrë jo e duhur për të arritur deri tek efektet e duhura, madje edhe kjo bie në kundërshtim me rekomandimet e Bashkimit Evropian, sepse një nga rekomandimet e BE-s është të kemi gjyqësor të pavarur. Dhe politikisht prap ju pyes, sa ka të drejtë opozita e cila thotë se nuk merë pjesë në këtë punën e këti komisioni koordinuës, partitë politike shqiptare e opozitare kanë thënë se nuk do marrën pjesë përveç VMRO-n dhe PMN-s, të cilës ju refuzua paraprakisht një ditë më herët,
ditën e hënë, pra ligji për amnesti të përgjeshme. Kanë të drejtë deputetët e opozitës shqiptare të mos marrin pjesë, që nuk marrin pjesë, apo duhet të marrin pjesë dhe me idetë, me propozimet e tyre të kontribuojnë ndoshta. Keni fjalën për ligjin për amnesti ose për reformat në gjyqësi? Dhash një konkludim të përgjithshëm, por tash u pyes konkretisht për ligjin për amnesti. Mos prania e deputetëve shqiptar në trupin e nesëm koordinativ. Kjo është një akt politik të cilin posaçërisht opozita e shfrytëzon për të pointu pak më ashpër se sa partitë janë në pushtet, dhe kjo është e kuptueshme. Duhet ta kuptojmë këtë në kontekstin e partive politike. Është një mënyrë për ta shprehur protestën e tyre në situatë kur s'kanë kurrë tjetër se çka të bëjnë, sepse ndjejnë që si pyet askush. Prapë kjo është një fakt i demokracisë, se ku janë shumica aty vendosët, tani pakica mund të luftoj dhe të protestoj, po mendoj që aq është sjell në kontekst dhe korelacion të drejt për drejt çështja e ligjit të amnestisë me çështjen e ndryshimeve kushtetuese, që unë dyshoj që edhe Partia Shqiptare nuk do ta votojnë. Mund të ndahen votat, nuk do t'jenë për ligjin për amnesti. Tani mund të ndahen votat, edhe kjo është një prej mundësive që mund të ndodhë, për shkak se tani ndjehet edhe presioni si nga brenda, ashtu edhe nga jashtë, dhe kjo duhet thuhet pa tjetër, sepse dhe kryeministri, kur e mori mandatin, premtoi një diçka që kishte premtuar dhe një kryeministër para prak Gruevski, dhe kjo ishte që Maqedonia të futet në NATO dhe të nisë negociatet për antarësim në Bashkimin Evropian, po që 12 vite nuk ndodhi. Nuk besoj që Zaevi do të ketë luksin aq gjatë të mbes në politik, pa i sjell të rezultatet të cilat i kishte premtuar. Tani rritet dhe presioni edhe ndaj palës shqiptare, dhe edhe njerë për përsëris, fatkeqësia ma e madhe është që këta ndryshime kushtetuese për çështjen e emrit kanë të bajnë dhe duhet dhe vota e tyre të cilët janë të akuzuar për çështjet e 27 prillit. Dhe këto dy raste ne mund juridikisht dhe ti trajtojmë si çështje totalisht të pavarur, apo politikisht janë shumë në korelacion. Sa i përket reformave në gjyqësor, unë tani Maqedonia është ajo që është, me këtë standard që është. Po, me këtë standard që është, gjyqësori është prej gjithë institucioneve tjera publike më i shpërblyeri. Ju po t'i krahasoni pagat në gjyqësor, janë dukshëm më të larta se pagat në cilin do institucion tjetër të administratës shtetërore. Në prokurorët dhe gjykatësit paguhen sa e diun me rrogë më të lartë se ministrat e qeverisë. Është marrëdhënia klienteliste që historikisht në Maqedoni është ndërtu mes gjyqësorit dhe pushtetit ekzekutiv. Sa ka tentu me presion dhe shantazhim, diku dhe me korrupsion, pushteti ekzekutiv ta zvogloj pavarësinë e gjyqësorit, unë po aq e kam bindjen që dhe gjyqësori asnjëherë vetë nuk ka qenë interesuar të jetë i pavarur. Vetëm fondet e huaja për reformat në gjyqësi në periudhën e kaluar janë mbi 100 milion dollar amerikan. Dhe fatkeqësisht jemi me një institucion ku unë besoj krahas krejt reformave që duhet ndodhe në Maqedoni, duke nisë ndoshta në arsim, në shëndetësi, në sektorin publik, gjyqësori është ai i fundit përgjigjen pyetjes tuaj, kur pritet të reformohet dhe të jetë i pavarur, atëherë kur krejt tjerat institucionet janë të rregulluara, atëherë unë pris që i fundit jetë gjyqësori, fatkeqësisht. Ndoshta do të duhet zgjidhet një model tjetër për Maqedoninë. Ne e shohim edhe në fqinësi se çka ndodh me Kosovën, me Shqipërinë, me Bullgarinë paraprakisht, e cila edhe me standard ndoshta ka mund të jetë prapa Maqedonisë, jo më larg se 20 vite më parë. Do shta vetingu, do t'ishte edhe një... Ani, unë e pranoj
atë argumentin që për kontekstet të ndryshme edhe formulat të ndryshme mund t'japin rezultat. Nuk ka ilaç universal për secilën smundje. Vetingu tregua si mjet shumë i mirë në Shqipëri që po rezulton me efektet mira. Maqedoni mund t'jetë ajo njëri për instrumenteve, mund t'jetë një tjetër instrument i cili ndoshta prap juristët do të thonë që kjo e cënon sovranitetin e shtetit dhe unë nuk do të bëja apel për një protektorat në atë kuptim fjalës, po gjithsesi monitorim të rasteve gjyqësore nga përfaqësues të jashtëm, posaçërisht nga Departamenti i Drejtësisë Shtetit Amerikan, që në periudhën e kaluar më shumë ti ka shprehur interesim që gjyqësori jonë të jetë i pavarur, po me një involvim edhe më direkt. Jo vetëm si vërojtues. A kanë të drejtë përveç si monitorues? Ato kanë drejtë të bajnë gjithë shka për çka ju paraprakisht do të sjellni një ligj dhe do të jepni të drejtë. Kjo është çështje e cila rregullohet dhe për ta rregulluar këtë duhet vullnet politik. Do duhet një këshill gjyqësor i reformuar, do duhet një këshill i prokurorëve i reformuar që do ta ushtrojnë funksionin e tyre, që të shpërblejnë, po edhe të ndëshkojnë prokurorët e gjykatës të cilët janë të pandershëm. Ne fatkeqësisht prap përgjegjësi më të madhe ndoshta ishte në njerë për raste politike, ndoshta jo, nga gjykatës e prokuror kemi parë në periudën kur Vomëroja ishte në pushtet. Tani këta dy vite me trupin të cilin e udhëheq kryeministri për reforma në gjyqësi, trupin profesional, po shohim që edhe në bazë të rekomandimeve, pa në bazë të afateve të cilet i ka marrë Maqedonia, dhe ato ishin afate që deri në shtator këta reforma në gjyqësi të jenë të kompletuara. Tanimi në nëntor, dhe reformat asë që e kanë ba një ose dy hapat e para. Në thënë afatet që janë kaluar në këtë drejtim, edhe pse po e përsëris dhe njëherë, pra nëse flasim për rritjen e pagave, sa do duhet tjetë rroga një prokurorit që në mënyrë që prokurorit mos korruptohet. Sa duhet tjetë paga e një gjukaci në mënyrë që gjukaci të gjukoj drejt në bastë të ligjit e jo në bastë të përkacis etnike. Sa duhet jetë rroga, në basta saj thanjes së famshme për atë luftarin dhe atë luftës civile në Shëba, që me kishin pyetur pasi ishte korruptu shumë dhe paraprakisht kishte qenë luftar, sa kushton gjaku të cilin e ke, të cilin ja ke investu kësaj lirie që ta paguaj, mirë po mos na bësh pengesë tani këtu. E ky gjyqësor dyshoi që me rritje marginale 10, 20, qofta 50% të pagës, një duhet një reformë rënjësore në këtë institucion, do shta një mënyrë, tani unë me qenë se më pyto dhe po baj brainstorming, do të lehi vetës luksin që edhe të propozoj opcione, do shta është edhe shkarkimi i gjithë prokurorëve dhe gjykatësve dhe njësë pri fillimit zgjedhja e tyre në bazë të meritokracisë, në bazë të paraprakisht në profesionalizmit, nëse ke qenë një gjykatës ose një prokuror me përvoj në këtë sistem, cilat janë rezultatet e tua, dhe në bazë të asaj edhe do të rizgjedhësh ose jo. Mirëpo në këtë mënyrë, ne vazhdimisht do të cilemi dhe po të gjejmë zgjidhje këti rasti, nesër do të kemi një rast tjetër, nesër do të kemi një rast tjetër të Kumanovës, nesër do të kemi një rast tjetër të Sopotit, nesër do të kemi një rast tjetër të Smilkovqës. Dhe fatkeqësisht, gjitha problemet të cilat po na efektohen në marrëdhëniet ndërëtnike, në sundimin e ligjit, në demokraci, të cilat kanë dhe pasoja ekonomike, mos harroni, pasoja edhe për rinin e këti shtetit, sepse një pjesë e madhe rinis po ikë prej shtetit. Një pjesë e kësaj rinia dhe kushtet ekonomike materiale i kanë të mira. Iken kur shohin përditshmëri pa drejtësi të cilat banë. Dhe mendoj që kur ma shumë se tash ka qenë koha për ta banë me të vërtet një reformë mirë fillon shpresoj për ta dha një konkluzion krejtë kësaj, që ne do të kemi përkraje shumë atë madhe institucionale me monitorim politikë dhe me mbikëqyrje nga mekanizma ndërkombëtar, para se gjithash po them Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse kam dyshimin maksimal që ne
si shoqëri dhe si shtet, mundemi vetëve, pavarësisht pra në sajet të forcave tona të bëjmë këto reforma. Po. Kadriu, kur përmendi zoti Latifi për punën e reformave që nuk duken as fundi në gjykatë, pra, e dim që sistemi i akmisë nuk prodhoi asgjë. Të gjitha rastet që dolën nga e sistemi, prokuroria nuk i azhuroi apo nuk kërkoi përgjegjësi. Pra, organi më i lartë, apo si të them, institucioni më i lartë është Këshilli Gjyqësor, sa e di unë republikan. A mund të pritet nga Këshilli Gjyqësor republikan të paktën të kërkohet përgjegjësi? Kush kërkon përgjegjësi nga ai organ? Dhe si vepron Karshi të gjitha këtyre devijimeve të cilët janë? Sepse reagimet janë të shumta, pa dyshim. Qartë. Në kontekst të asaj që e tha shpëtimi, përmendim më tepër aspekte dhe forma se si mund të përmirësohet gjendja në Këshillin Gjyqësor, unë do të kisha thënë se kushti primar gjithsesi është vullneti politik. Dhe unë e kam thënë këtë edhe më herët se gjyqësia dhe pushteti gjyqësor do të përmirësohet në momentin kur pavarësia gjyqësorit nuk do tjetë vetëm frazë e partive politike kur janë në opozit, por do tjetë një vlerë që do të promovojnë partit politike kur janë në pushtet. Dërsa këtë gjë nuk e shofim momentalisht. Ne gjithmonë shofim situata kur garniturat e caktuara politike kur janë në pushtet, sidomos pushtetin ekzekutiv, gjenë mënyra të ndikojnë të pushteti gjyqësor dhe ekzistojnë format të ndryshme të bërjes këtij presioni, të cilat natyrisht duhet të parandalohen me qëllim që të kemi një gjyqësor të pavarur. Njëra nga format është natyrisht nëpërmjet të zgjedhjes së anëtarëve të Këshillit Gjyqësor Republikan, por formë tjetër është po ashtu edhe miratimi i një ligjit për amnesti ose falja që e bën presidenti i shtetit në mënyrë të pa arsyeshme. Këshilli Gjyqësor gjithsesi ka rol të rëndësishëm. Këshilli Gjyqësor, mos harrojmë, i zgjedh gjyqtarët edhe i shkarkon ata. Dhe Këshilli Gjyqësor është organi i cili duhet në çdo moment ta kontrolloj punën e gjyqësorit. Dhe këtë gjë deri tani nuk e ka bërë. Ne kemi parë, për shembull, kryetarin e Këshilli Gjyqësor i cili ka dalë dhe ka dhënë deklarata, mos them politike, por gjithsesi deklarata të cilat kanë shkuar në frymën e një garniture politike, në frymën e një strukture të caktuar politike e cila ka qenë në pushtet. Dhe kjo të gjithve neve na bindë se në fakt pushteti gjyqësor, duke u nisur nga Këshilli Gjyqësor Republikan, është indikuar nga politika ditore. Dhe thash që të kemi një gjyqësor të pavarur, kushti i parë është vullneti politik. Dhe thënë, kushti i parë është vedia politika, kultura politike. Dhe thënë, subjekte politike duhet të kuptojnë se për qytetarët të cilat i përfaqësojnë ata, duhet një gjyqësor i pavarur që të mundet secili të shkojë te gjykata dhe ta realizojë të drejtën që e ka, që mos kemi procese të montuara, procese me ngjyra etnike dhe ashtu me radhë, pra mos përsëritemi. A kushti i parë është vullneti politik. Çdo gjë tjetër, mund të flasim për modalitete, mund të flasim për forma të vettingut, mund të flasim për monitoring ndërkombëtar, mund të flasim për rritjen e rrogave dhe ata sfidojmë se sa duhet ose duke pasur parasysh edhe kapacitetet ekonomike të shtetit, natyrisht a janë të larta apo nuk janë të larta dhe ashtu me radhë. Mund të flasim për të gjithë këto, mirëpo domosdoshmërisht të kemi vullnet politik, derisa nuk ka vullnet politik, un jam i bindur dhe kjo është dëshmuar këto ja 20 vite sa mbaj mendun për veten. Pushteti ekzekutiv ose pushtetin përgjithësi gjen mënyra, gjen modalitetet të bëjë ndikim deri te pushteti gjyqësor. Ka pasur raste kur ministra për shembull janë paraqitur te gjyqtar dhe u kanë dhënë instruksione se si të zgjidhet një rast politik, një rast gjyqësor. Ka pasur raste kur prokuroria ka marrë instruksione të bëjë rikualifikim të veprës penale dhe ne e dim këtë dhe kjo ndodh edhe sot e kësaj dite. Ja, edhe ju pyetët për rikualifikimin e veprave që janë lidhur me rastin e 27 prillit dhe unë do të apërsëris, jo që nuk mund të bëhet ajo ligjërisht në bastë të ligjit për procedur penale, o bëhet deri në fjalët përfundimtare, dhe lirëm në mbyllje. Por, unë them, nëse ka një rikualifikim të tillë, askush nuk mund të mbind mua se rikualifikimi nuk është rezultat i ndikimit politik në pushtetin gjyqësor. Atëre, t'i kthemi edhe pak ndryshimeve kushtetuese të cilat
pasojnë, pra të shtunën është seanca e cila duhet faza e dytë e leximit të ndryshimeve kushtetuese, që gjithsesi do të kalojë me 61 deputet, por është e rëndësishme faza e tretë kur duan 2/3 e votave. Dhe tani këtu sa rrezikohet ky proces, aq më tepër se në këtë pjesë do doja të lidhem edhe me ikjen e ish kryeministrit i dënuar me 2 vite burgu, siç thash më herët, dhe i akuzuar edhe për shumë vepra të tjera penale. Sa rrezikohet realisht 2/3 e votave, aq më tepër kur dihet se menjëherë pas ikjes Gruevskit organet e drejtësisë privuan nga liria i shefin e DSK-s Sasha Mjalkov, i cili llogaritet të jetë pra një nga personat kyç për të siguruar tetshën e nevojshme për të votuar ndryshimet kushtetuese. A do ndikoj apo jo gjithë kjo, duke marrë parasysh edhe deklaratat nga vetë 8 deputetët e pavarur, si që thonë ato, se mundet edhe të ndikoj? Përna, unë nuk jam i sigur se si do të zhvilloj kjo çështja e shumicës së 2/3 në kuvend, në kuptimin të rritet ose të zvoglohet. Unë sinqerisht në fillim, kur u votua për propozimin e qeverisë për të filluar ndryshimet kushtetuese, kur u arrit numri 80 deputetëve, numri 2/3 votave në kuvend, në vazhdimsi pastaj negociatat ndërmjet grupeve parlamentare mu më bën përshtypje se kjo shumicë me kalimin e kohës do të rritet dhe nuk do të zvoglohet. Ende ndaj këtë bindje, kam këtë bindje. Në çfarë bazë ku bazoheni nëse thoni se do rritet shumica? Nëse zoti Latifi tha se më vjen çudi se si vendosi Francesca Mileska, ish ministrja e kulturës, të votoj për ndryshimet kushtetuese, atëherë çfarë baze do kenë deputetet e tjerë të vëmëronë? Ja, një përgjigje e shkurtër. Do të thënë, kur u votua fillimisht propozimi për fillimin e procedurës së ndryshimeve kushtetuese, në atë të premten, më duket kritike, ishte ditë e premte nëse nuk gaboj, në seancën e vonshme të Kuvendit Republikës Maqedonisë, kur të gjithë ishim në një pasiguri të madhe nëse do të sigurohet 2/3 votave se jo, unë mendoj që kryeministri edhe shumica parlamentare bën çmos, dhe nuk dua këtu të futem në kalkulimet politike për të cilat u fol pak më herët, bën çmos që ta arrin këtë shumicë parlamentare. Këtë tani kur them bën çmos, shpëtimi do të thotë se shumica parlamentare prej 2/3 u arrit si kompromis me lirimin e disa deputetëve nga paraburgimi dhe eventualisht mund të ketë aty edhe ndonjë pazar tjetër politik, duke përfshirë edhe rikualifikimin e veprës dhe kështu me radhë. Po kjo punë e arrestimit të Sashës Mjalkovit, mua më duket sikur çështja e ndryshimeve kushtetuese është dhe funksionon, ashtu e çon pra shumica parlamentare dhe qeveria dhe kryeministri, në bazë të parimit qëllimi arsyeton mjetet. Dhe për mua këtu është ajo fatkeqësia e madhe, se për të arritur qëllimi, për të bërë ndryshimet kushtetuese, që definitivisht janë një hap shumë i rëndësishëm për Republikën e Maqedonisë, që do të mundësojnë ndryshimin e emrit për Republikës Maqedonisë, zgjidhjes kontestit me Greqinë dhe antarësimin në NATO dhe pastaj fillimin e negociatave me Unionin Evropian. Megjithatë, të shohim se çfarë sakrifikojmë. Ne sakrifikojmë drejtësinë dhe kjo mua më prek personalisht. Pra, nëse ndryshimet kushtetuese, arritja e shumicës parlamentare do të bëhet me sakrifikim të përgjegjësisë për 27 prillin, me sakrifikim të drejtësisë dhe rritjen e mosbesimit të qytetarëve deri te institucionet, rritjen e dyshimit të qytetarët se bëhet fjalë për një drejtësi selektive, do të thënë, kjo gjë mua më prek pak si tepër, do të thënë, prandaj unë jam kundër amnestisë, por megjithatë, duke parë se si funksionojnë gjërat në kuvend dhe duke ditur mundësinë e arritjes së ndonjë kompromisi në këtë drejtim, unë mendoj se shumica e 2/3 nuk do të rrezikohet, por tani të çojmë koha do të tregoj, nuk jam i sigurt. Filatikë shkurt, vetëm se do doja pak të fokusoheshim edhe tek rasti Gruevski për ndryshimet kushtetuese. 2/3 e votave të sigurta apo? Mendoj që relativisht janë stabile. E vetë një gjë që e trubullon pak ujin është arrestimi i Mjalkovit, sepse ai është në realitet
në farë mënyre direkt involvuar në kontaktet me një grup të deputetëve të VMRO-s dhe pastaj dolën edhe në publik për çamje të cilat u shkaktuan pastaj në VMRO. Kjo mund ta trrëmbullojë ujin, po ndoshta prap, po them, të shohim se si do të zhvillohet situata. Si do të pastrohet uji me lirimin e mjallkovit nga paraburgimi? Kjo është njëra prej opcioneve. Kjo mjallkovi të mos ngel për një kohë të gjatë në paraburgim. Një e dyta, paraburgimi është edhe si instrument sipas meje për të tentu për të vendor në pasurin që kishte arrit mjallkovin në këtë periudhën 12 vjeçare, që është një pasuri maramence me shumë zero. Dhe në qoftë se bajnë atje ndo një dil politik, dhe normalisht në mbikëqyrja e faktorit ndërkombëtar, sepse jam më së sigurt që po mos të arrestohej asnjëri pas ikjes së Gruevskit, do të pasonin ende ikje. E kjo ishte ajo që prishi atë status quo në heshtjes të numrave të siguruara në parlament dhe mos arrestimin e gjithë personave të akuzuar dhe të dënuar në rastin e Gruevskit. Pra ikja e tij automatikisht aktivizoi alarmin për arrestim. Për ndryshe, do të ishte edhe më qesharake situata me ministrinë e punëve të brendshme. Shteti nuk, apo edhe organet e hetuesisë, drejtësisë, ministria e punëve të brendshme nuk ka pasur asnjë sinjal apo mundësi për ta ditur, për ta nuhatur një skenar të tillë të Gruevskit? Jo, sinjal mund të mos kemi pasur unë dhe ju, mirë po që organet dhe posaçërisht organet e sigurisë, duke nisë me Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe dikasteret që janë kompetente për këtë, natyrshëm që është dashur, është e domosdoshme ta kenë ditur, dhe unë besoj që e kanë ditur tendencën për të ikur, para prakisht ishte zbrazje e gjirologarive bankare, që ishte një sinjal që zbrazja e gjirologarive mund të ndodhë për shkak se ju dëshironi tikni. Edhe pse kjo ishte një aksion, do të thoja, një aktivitet i orkestruar shumë mirë me ndërhyrje direkte, konzulare, të një shteti, Hungaria, po nuk përjashtohet, si pas gjitha gjasave, nuk është i vetëmi shtetë dhe i vetëmi shërbim i cili është involvuar në ikjen e Gruevskit, po sa qëresh duke pas parasysh faktin i cili u tha dhe në publik që si pas gjitha gjasave ikja nga Beogradi ka qenë me aeroplan, është e pamundur shteti sërb mos ke qenë involvuar në këte ikje përshkak se ju nuk mund të latë të lëshoni aeroportin me një aeroplan privat para prakisht pa u vërtetu se kush është aty. E vetëm që më ngel të testohet dhe të provohet se çka ka ndodhë, është momenti i lëshimit të kufirit të Shqipërisë, pavarësisht sepse Shqipëria pranon që kalimi nga Shqipëria ka ndodhë në atë pikën kufitare të Hani i Hotit, mirë po nuk është hyrë në Shqipëri në mënyrë legale. Dhe gjithë që e dinë se si funksionon sistemi integruar i kontrollit kufitar, e dinë që ju kur e kaloni, kur delni nga një shtetë, tranzitor, si që është Shqipëria, jo vetëm që regjistroheni, po ju automatikisht ju del që nga keni hy. Dhe nëse nuk keni hy në mënyrë legale, si që nuk kishte hy Gruevski, atëherë është ligj i oficerve, i policëve pra të asaj pike kufitare, që ju mbajnë, deri sa të zbardhet ai rast. Pra ose këtu është bandë një keq përdorim i asaj që është vetur diplomatike e konzulatës ose ambasadës hungareze, ose me do një dokument është kamufluar, mund tjetë jo profesionalizmi i atyre që e kanë lëshu të del nga Shqipëria, ose opcioni fundit të cilin do të besoj është që edhe ata kanë pasën do një DNI në orkestrimin. Ka qenë orkestruar gjithë kjo. Vetëm pak ishte kush e ka përgjegjësinë për këto, sepse faji akoma mbetet jetim në këtë rast. Pale se me thamë se kush e ka përgjegjësinë, unë e lidhisha pak me kolegun, me profesorin e nderuar, për mua është akoma hipokrizi
edhe pas sa ditëve, gati një javë, sa ka? Dy javë. Dy javë, ne nuk kemi një raport zyrtar, se çka ka ndodhë. Me këtë shkuarje, Gruevski, se për mua nuk është ikje, për mua është shkuarje. Për mua ikja bëhet në mënyrë tjetër. Kjo është klasike mbas asaj që shkruat në për portale edhe në për gazeta është shkuarje. Se ikja nuk bëhet me vetur zyrtare diplomatike ose kështu. Tash nuk duhet përgojoj, nuk e di se si ka ndodhur ajo, si ka shkuar. Unë duhet një raport zyrtar. Ne akoma s'kemi prej Ministrisë Punëve Mbrendshme, as ministri, as zëvës ministri nuk ka ndalë të apet një raport zyrtar se si ka ndodhur kjo punë. E tash, sa i përket se a ka përgjegjësi ose jo, unë mendoj se ka përgjegjësi. Njëherë pikë e parë, e shoh përgjegjësin prit premtes u prit deri kanën që ti dorëzohet më fal. Ne kemi rezultate se si iku, nga iku, sa. Po s'kemi raport të mu për atë shkak, edhe nuk mund t'i ndveshim. Po është arsyeshme kjo që është java e tretë më. Po të lutem, ne nuk e dim tash çka ka ndodhur dhe kujt të i themi. Ne më mund të supozojmë se diçka, çka është prit të gjikaci i ekzekutimi dënimeve, kur ja ka dhënë urdhën për të shkuar të vojë dënimin, a ditë pa ishte ankesa, pa u prit përgjigje prej apelit nëse zgaboj, profesor, edhe u prit prej premten deri të hënë nëse zgaboj, a ti ke pas mbrojtje 24 orëshe si ish kryeministër, ashtu? Po, ato truprojet atja, ku e marrën rrokët? Jënë persona zyrta, i pagun kjo shëqëri. Njërin për tire dhe është thirët dhe ti e për ndonë, nëse nuk mund direkt. Tash, parështor pitje tjetër, si mundet ti ke 24 orë sigurim para banesës ti, ka ashtu shpiz dvogër, mos e kemë vërrejt. Nga, ka fluturua, supozo. Tash, edhe plus, duke pasë për asish se për një ditë, apo për sa jenë ngrej, dhe më thënë jenë marë shumë me madhe parash prej banke, që thuhët, mos kesh dyshim se mund do dhe një gjë e tijë, për atë unë them që nuk është ikje për mu. Në këtë aspekt. Dhe, nuk dua të etiketoj për përgjithësit, deri se nuk kemi informacion zyrtar se qka ka ndodhë, një raport zyrtar. Ne mund vetëm të themi se i ka Ministri Punëve Mbrendshme, i ka gjikaci, i ka gjikata, i ka prokurori, por gjithëse s'kemi ne një raport zyrtar se qka ka ndodhë, nuk mund të etiketoj aske në këtë moment. Këtë mendim me ndarë. Të gjithë dhe askus. Tash për tash, unë mendoj këshu, po ndoshtë të profesorët kanë mendim tjetër. Kadriu, rallë pak është folur kove të fundit për një mbledhje të komisionit kunder diskriminimit, ku në atë mbledhje, ku jeni edhe ju antarë, 5 antarë të tjerë, kërshi dy antarëve shqiptarë ju dhe kolega ju e Irfan Dehari, keni votuar kundër një vendimi të cilin e ka sjellur Komisioni për diskriminim, ku thuhet se është bërë diskriminim ndaj ish kryeministrit Gruevski, kërshi të akuzuarve të tjerë në Lëndën Tanku, dhe ju keni vlerësuar me një vendim të veçantë, që ky vendim është politikë. Dhe a mund të themi se pikrisht ky komision i dha një mbështetje ish kryeministrit Gruevski që kur të shkon në Hungari të dorëzoj një dokumentacion se është diskriminuar me vendime politike, që vendime gjyqësore janë në bazë politike, rezikohet me likuidim nëse shkon eventualisht të vuaj dënimin me burkë. A mund të jetë edhe kjo një prej dokumentave kryesore? Së pari, më lejo të them që vendimi për t'i dhënë Gruevskit statusin e refugjatit në Hungari ka qenë vendim politik. Po me gjitha të duhet të ketë një bazë, një dokument të paktën ku do mbështetit një institucion. Do e thënë, kur autoritetet hungareze kanë vendosur që Gruevskit t'i api një status ndërkombëtar mbrojtës, është status i refugjatit në rastin konkret, kur ato e kam bërë njetë të japin e status të këtil, ato kam pasur mundësi me mjera të gjenë ligjore për t'i dhe një status të këtil.
Për shembull, mos shkoni më lart, merrni raportet e Komisionit Evropian për funksionimin e gjyqësorit në Republikën e Maqedonisë, ku thuhet që gjyqësori është në presion, po në presion politike. Dhe thënë, vendimi autoriteteve hungareze ka qenë vendim politik. Kjo është mëse e qartë. Nuk është e rastësishme. Madje ka qenë edhe çështje e marrur vesh qysh më herët. E u përmend, do të thënë, Zoti Gruevski nuk iku nga Maqedonia, nuk shkoi nga Maqedonia. Analisti Zekolli thot Zoti Gruevski u evakua nga Maqedonia nga autoritetet hungareze. Do të thënë, nuk është e rastësishme pse pikrisht në Hungari, pse jo në shtetet tjera në rajon. Pse pikrisht në Hungari? Nuk është e rastësishme pse shkon në ambasadën e Hungarisë në Tiranë dhe me vetur diplomatike kalon kufirin e Shqipërisë, kalon kufirin e Malit Zi, futet në Serbi, tani prej Serbisë i ka shkuar në... Nuk është e rastësishme pse Zoti Gruevski nuk e bën kërkesën për statusin e refugjatit në qendra tranzitore, ku të gjithë azil kërkuesi tjere bëjnë, por e bën në krye qendër. Do e thënë, vendimi ka qenë politik. Ju nëse dëshironi dhe aty shikoni shtetet kur japin shtetet kur japin indikative ka drejtë sepse tre ditë më herët është mbledhur komisioni para se është caktuar data e mbajtjes së rregull të mbledhjes. Po. Mendoj që edhe ajo është një pikë referimi. Po, qartë, qartë. Do të thënë shteti kur vendos japi një status mbrojtës të këtill ka një liri shumë të gjerë. Shumë të gjerë për të dhënë një status të tillë dhe nuk është e rastësishme, do të thënë nga Maqedonia për shembull, mbi në këto 2-3 vitet e fundit mbi 200 shtetas të Republikës së Maqedonisë kanë marrë status të refugjatit në shtetet e Unionit Evropian. Vetëm në Hungari po ashtu ka persona nga Maqedonia që do të thënë edhe në këto raste shtetet e Unionit Evropian kanë gjetur ndonjë justifikim. Ndonjë situatë rrezikut për ata persona në Republikën e Maqedonisë që u kanë dhënë këtë status. E tani, Komisioni i Antidiskriminimit do të thënë në një mendim që e ka lëshuar, shumica e Komisionit ka konstatuar se ka diskriminim kundër Gruevskit dhe Gruevski këtë mendim e ka marrë ka çuar te autoritetet hungareze duke pretenduar se në procedura gjyqësore ai është i diskriminuar. Vetëm unë kam mendim të ndarë në këtë rast konkret, e kam publikuar në përmediume, e kam sqaruar, dhe thënë, është e vërtet që nuk ka diskriminim, për shkak se Gruevski në të gjithë procedura që janë zhvilluar kundër tij dhe që zhvillohen, nuk ka qenë i akuzuari i vetëm, edhe në rastin Tank është i akuzuar me dy të tjerë, në rastin, për shembull, Titanic ka 21 të akuzuar, në rastin TNT po ashtu ka minimum edhe dy të akuzuar, është kryetari një komune dhe është ish ministri Janakievski, dhe ashtu me radhë. Janë 5 procedura gjyqësore, gjithsej të akuzuarit që janë mbi 35, rreth 40 të akuzuar. Dhe unë e them këtë në mendimin tim të ndarë që e shkruaj dhe e arsyetoj, dhe them, Gruevski, si parashtrues, dhe thënë një kërkesës tene për diskriminim, Gruevski ka qenë njësoj i trajtuar si të gjithë të akuzuarit tjerë. Se ju të dëshmoni që ka diskriminim, do mos dëshmërisht të dëshmoni se personi ka qenë i trajtuar në mënyrë më të pavoliqme në krahasim me persona tjerë, në ndonjë bazë diskriminuese. Edhe të përmirësoj, nuk bëhet fjalë këtu, që është edhe më qesharak edhe paradoksale, nuk bëhet fjalë për diskriminim politik. Bëhet fjalë për diskriminim në bazë të statusit shoqëror dhe personal që e ka, për shkak se ai ka qenë gjoja në të kaluarën ish kryeministër dhe kryetar partie, dhe për shkak të atij statusi që e ka diskriminuar në procedurë. Do të thënë, shumica e komisionit antidiskriminim, ku jam edhe unë antar, shumica e komisionit, ndërsa unë nuk pajtohem me mendimin e shumicës, shumica e komisionit thotë se Gruevski në procedura gjyqësore ka qenë i diskriminuar, dhe që nuk qëndron. Edhe atë keni kujdes që Sharake në bazë të asaj se ai ka qenë më herët kryeministër që asnjëherë në asnjë moment të mendimi i komisionit nuk. E tani të kthejmë te ajo që është e rëndësishme që e parashton ti, Merita. Do të thënë, bëhet fjalë për me të vërtetë një mendim politik. Dhe atë nuk e them rastësisht për shkak se ky komision ku jam edhe unë antar e përsëris disa herë, qëllimisht ky komision shpeshherë ka sill vendime me motive politike. Për shembull, kemi pasur parashtres kundër gazetarit Milenko Nedelkovski, ku ai në emisionin e tij përdor fjalë fyrse dhe vulgare kundër shqiptarëve, pra në bazë etnike, dhe ne mendojmë që ka diskriminim
etnik, për shkak se një formë veçante. Përdor gjuhën e urrejtjes. Ashtu, është do të thënë shqetësimi dhe nxitja e diskriminimit. Komisioni me shumicë votash po ashtu ka vendosur që këtu nuk ka diskriminim, që është po ashtu vendim politik. Dhe raste tjera. Pra duke pasur parasysh ushtruesit e parashtresave të ne, ose kundër kujt janë të ushtruar këto parashtresa, në njërën anë, dhe i shihni përmbajtjen e këtyre mendimeve, ku nuk ka argumente fare, për atë se ka ose nuk ka diskriminim, unë e them edhe publikisht dhe e kam thënë se ky komision definitivisht sjell mendime politike. Dhe tani natyrisht çdo person i arsyeshëm do të thotë po ti profesor çfarë bën aty nëse ky komision sjell po është në procedurë një ligj po ka procedurë dhe tani unë e kam duhet të shkarkoheni jo unë do të thënë mendoj që edhe pjesëmarrja ime brenda është e nevojshme për shkak se unë më tepër mund të jap kontribut duke qenë brenda dhe duke sjell mendime të ndara dhe duke e reflektuar në opinion punën e komisionit se sa mos jem fare dhe mos ketë se kush të thotë se si punon këj komision dhe qëfar mendime është sjell. Po ka në procedurë kuvendare një propozim ligjëtëri për mbrojtje nga diskriminimi, cili parashef që komisionit momental në dhe në ti pushoj mandat. Po, sigurisht që për këto çështje institucionet, azhurimi e antarëve të cilët janë të ngjyruar politikisht, të ngjyrosur politikisht e tjere tjere, do duhet shumë kujdes për këto edhe një debat të veçant, sigurisht që do të nevojitet, sepse në çdo institucion pa dyshim se ka njerëz të tillë, ndoshta edhe për ato jemi këtu deri ku jemi sot. Një interpretim i lirë, zoti Miralem, për ishë kryeministrin Gruevski, se vendosi të shkojnë në Hungari, të merë azilin atje, dhe e dyta frikacak nga burgu këtu dhe patriot nga largë. Dhe thotë se unë do të mbroj, do të vazhdoj të mbroj në vendin Macedonin, do vazhdoj të mbroj. A njëherë karakterizohesh të me Aleksandrin e Mathë, dhe më thonë, për mu u bo një mit, ishte të antarët apo simpatizantët të Evo Moroz, dhe është mirë kjo që a hiki dhe pa në to se kush i ka udheq dhe qëfar personit jenë, dhe më thonë, a gjithmonë e i pëtë jetën, e i pëtë në deklaratët e veta për antarët tjerë, për të akuzumë i tjerë, që ja vetëm mund dhe të më dënojnë, une dhe të i barë gjitha dhe tash kurudesh që të shkojtë vëjtë dënimin a hikëm, dhe më thonë frika ca. E dita, mendoj se atje ka, atë edhe sot Orbani nëse zgaboj e deklaroj se jenë miqë mirë e këshu me radhë, dhe më thonë ku ka pas pjeqet deputetve në parlamentin Ungares, dhe besoj se ato lidhjet miqësore ka qenë siguri, ndoshta ka më shumë, po ndoshta edhe diçka tjetër, ndo një biznes tjetër, po me gjitha të besoj se pike parë dhe tjetër e lidhja shoshrore, a e miqësia, ndoshta afërsi, ka një miqësore, edhe ka vendosë që atje tjetër. Dhe tani në bastë të kësaj situatit të kryuar, Gruevski, azilant politik, tash azilant apo refugjat e ndehë është? Statusi azilant politik, pak në ashtu e dim, tani refugjat? Refugjat është, për momentin. Në momentin e kërkesës, të nëjë është azil kërkues, në momentin kër e merë statusin mbrojtës është refugjat. Refugjat. Pas konventës. Akoma nuk e ka fitu drejtën e azilit, nëse që nga bojë presoj. Jo, e ka fitu të drejtën e azilit. E ka marrë të drejtën e azilit dhe në momentin që merë të drejtën e azilit, riemrohet si refugjat. Refugjat, po. Statusi mbrojtës ndërkombëtarisht është refugjat. Po. Refugjit. Po. Dhe ekstradimi, vetëm edhe një pytje kam për zotin Miralem, sepse do të përfundoj me ju, pastaj pytje e fundit për zotin Latifi. Ekstradimi, sa do të ketë efekt në këto momente tani, kur aji është refugjat me status, si që do të kadri ju? Por këtë momentin, ekstradimi njëra si diskutohet, gjërse e ka këtë status, me ekstradimin e vetëm bëjmë një vetë knaqësi, do të kësha thonë, dikush ndoshta që përmend, unë e tjenë personalisht, unë nuk do të përmend atë, se atë që diskutohet për ekstradimin këtë moment, gjësa është faza e vendosi, mendoj kërë është dhënë azili, e këshumë e radhë, gjësa në baroj e procedur, a që diskutohet një gjërë tjilë, se për të ekstradu duhet parëshqien tjera kushte dhe këshumë e radhë. Dhe mu për atë shkak, a i ka shku me njerë, ka kërku kërkesën, ka dorzu për azil, që t'i hik ekstradimit, unë besoj, se dhe kjo është mire e hartuar që mos vije, do më thënë gjitha ventilat jenë të mbilura.
dhe për atërsie, gjërsa është faza azilit, dhe më thonë procedura azilit, asë që diskutohet për fazë ekstradimi, ne vetëm mund bëjmë, vetëm zhurmë kote, por institucionalisht nuk mba një gjërë të. Dhe disa e ka atë status, dhe të nuk ka ekstradim definitivisht, dhe të në shkatjet pse jepet statusi, mbrojtës, janë të njëta shkatje për cilat refuzohen kërkesat për ekstradim në parim. Dhe kjo është në raport me Hungarin është po ashtu kontestuese për shkak se Hungaria deri tani tradicionalisht i ka pranuar kërkesat e Republikës Maqedonisë për ekstradim, gjë që në një mënyrë indirekte ka dëshmuar që nuk ekzistojnë shkaqe që personi mos ekstradohet në Republikën e Maqedonisë, që përsëri dëshmon fakti që Gruevski ka qenë i privilegjuar si azil kërkues në Hungari. Pavarësisht që s'ka ndonjë marrëveshje mes Maqedonisë dhe Hungarisë pikërisht për këtë pjesë, dhe të jemi më precis me që parashtrove vetë, për që në egzisto një marveshje ndërkomtare që është nga ish Jugoslavia, kur Maqedonia ka qenë pjesë e ish Jugoslavis me Hungarin dhe bëjt fjalë për një marveshje për ndihmën juridike në fushën civile dhe penale që në vete përfshin edhe disa dispozita rreth ekstradimit, por gjithsesi do të them që në këtë rast bëjt fjalë për një konvent më të rëndësishme multilateral është Konventa Evropiane për Ekstradim, ajo vjen në shprehje. Latifi, e përmenda që parë frikacak për të shkuar në Burg, ndërsa patriot nga larkë, si ju duket kjo? Një ish kryeministër, por po ik, i zë institucionet këtu në gjumë, merë statusin e refugjatit, sa është rrezikshëm nga Hungaria për një të ardhme? E mendoj që nuk është politikisht Gruevski. Rastësishme ikje e Gruevskit pikrisht në Hungari. Gruevski, njësoj si kurse edhe Orban, dhe më thonë këta dy kryeministra ishin aleat ideologjik me cilin kishin edhe me cilt kishin edhe probleme dhe shtetet e Unionit Evropian, pra me Orbanin vazhdimisht, a jashtë një loj disidenti posaçërisht pas fitores e tret me një shumicë absolute është një mbret i vogël në Hungari i cili nuk e ka të vështirë të i baj balë gjitha presioneve dhe levizjeve të cilat ndodhen në kuadër të Unionit Evropian dhe ajtë jetë kunder tyre. Pra të ky kryeministër Gruevski gjeti një aleat ideologjik i cili mos harrojmë në të kaluarën kur edhe Gruevski ishte kryeministër. Jo rastësisht në këta dy vende, në patronatin e këtyre dy kryeministrave, nisi dhe ajo lëvizja Stop Soros. Nuk ishte rastësisht me kontaktet e shpeshta dhe vizitat të cilat ja kushtoni njëri tjetrit, është po ashtu një arsye që këta dy e gjetën vetën në një diskurs politik të përbashkët, e cili ishte i veçantë për gjithë diskursit politik tjetër të Unionit Evropian. Si pasoj pastaj u banë dhe investimet të caktuara në biznese në Maqedoni nga pala hungareze, me dim që Maqedoni asë nuk kufizohet me Hungarin, asë Hungaria nuk është në një shtetë i cili ka një potencial të jeshtë zakonshëm ekonomik të bajë investime në shtetë tjera, po ja që në Maqedoni mundit të bajë një gjëtë të tilë duke investuar në biznese të caktuara në bashkëpunim me eksponent të caktuar të pushtetit të atëhershëm ose të partisa atëhershme në pushtet shumicë. Pastaj, arsyeja e dytë është që Orbani, me këtë gjest, edhe më tepër e forcon pozitën e ti që të baj balë këtyre thirjeve të Unionit Evropian, që vazhdimisht u banë probleme, po tani vazhdon me serinë e problemeve. U thotë, kote, e keni ju që flisni dhe ma puzoni, unë prap bajnë qka du në vendin tjem dhe realitet atë dhe e banë. Dhe e treta, qka mendoj që është, ose e katërta, sa i numrova, është me këtë Orbani i shkon në favor dhe tani dhe Gruevski i shkon të në favor interesave lindore, jo interesave perëndimore, jo interesave të NATO-s, sepse edhepse deklarativisht Gruevski ishte pro antarësimit të Maqedonisë në NATO. Praktikisht, aje bëri punën me mos arritjen e marveshjes me Greqin që Maqedonia të mos ishte në NATO. Ky ishte interes i pa diskutushëm direkt nacional i shtetit rusë. Dhe këto, me këto gjeste, po e qoj një sinjal që ne
Po që se kemi probleme me perëndimin, sepse tani problemet janë se perëndimi kërkon sundim të ligjit dhe ekzekutim të këtyre dënimeve, pra mbajtjen e sankcionit, këta mund të dhe të kthehen në një anë tjetër dhe tani tua bajnë tjefin shteteve rus, shtetit rus dhe shteteve tjera të cilat janë në një ose një formë tjetër satelit e interesave ruse. Dhe e fundit... A i shkon për shtati kjo Rusis? Definitivisht se po, sepse ne tani e kemi një Union Evropian cili ban thirje qeverisë hungareze ta respektoj vendimin gjyqësor, e kemi Departamentin e Shtetit Amerikan, pra Shtetet e Bashkuara Amerikane zyrtarisht kërkojnë mbajtjen, vuajtjen e dënimit, sepse Gruevski u dënua në një proces transparent, fair dhe duke respektuar procedurën, dhe nuk ka asnjë arsye të mos e vuajë dënimin. Do mos dëshmërisht kjo që i shkon në favor Rusis, dhe kjo i prish ato balanset dhe kohezionin politik në kuadër të Unionit Evropian. Interesi rus gjithmonë ka qenë që të shkaktoj përçamje në Unionin Evropian, duke insistu ose përmes intervenimeve të caktuara në Ballkan, ose përmes inskenimeve të rasteve të caktuara konflikteve, ose përmes interesave ekonomike duke investu në një shtet dhe duke ba probleme në shtet tjetër si që është Ukraina, për shembull, me tranzitin e gazit. Vazhdimisht, kjo është ba dhe është, nuk është asgjë sekret, të themi se vazhdon të bahet nga Rusia në një që të pengohet zgjerimi i NATO-s. Unë baj me në pak ma tepër, kush e di, Hungaria dhe gjatë kohës ish në Jugoslavisë, posaçërisht nga gjithë Republikat Federative, Shërbimi Hungares ka qenë posaçërisht interesuar dhe ka qenë involvuar në aktivitete kundër zbulimi në Maqedoni. Dhe me thanë, ky aktivitet konzular, unë do të shtoja që jo vetëm që ngeli pa asë një përgjigje oficiale nga institucionet e Maqedonisë dhe u banë 16 ditë nga ikja e Gruevskit, nuk u thirë asë në bisedë spaku, letëtemi ambasadori i Hungarisë në Maqedoni, ka Ministria Punëve të Jashtme se pse ndodhe dhe qka ndodhe. Mos të flasim për një raport i cili duheshtë të vijoj dhe i dëgjuam të gjitha referimet dhe konferencat dhe liferimet në përmediume të shteteve fqinje në gjithat rrugën tranzitore vetëm nga Maqedoni, nuk dëgjuam asgjë. Një fjali shkurt, sepse jemi fare në fund me minutat për të debat, sa mund të jeti rrezikshëm Gruevski nga atje politikisht me veprimin e tij këtu? Ndoshta posedon materiale, përgjime, bomba, si që thonë politike, për të lëshuar nga andej, mund të dëmtojnë ndo një proces eventual? Bombat janë një material të cilën shumë pale posedojnë, në Maqedoni dhe jashtë. A është e mundur një gjë e tillë? A pritet? Unë nuk mendoj që bombat të cilat eventualisht mund t'i posedoj Gruevski mund t'i bajnë dam dikuj tjetër, përshkak se përgjimet telefonike dhe bombat kanë të bajnë me periudhën kur Gruevski ishte kryeministër. Pra, qëfar do bombe që mund të ketaj, nuk është aq e fuqishme sa bombat të cilat i kishte opozita e atëhershme të një pushteti, po nuk përjashtohet mundësia që të vijoj me bomba në drejt subjekteve të caktuara politike për interesat e koalicionimeve të mundshme në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, dhe kjo nuk i përjashton as partit politike maqedone, as partit politike shqiptare, përshkak se jo gjithë bombat të cilat thuaj që ishin me mira e vjetra mira, në realitet në publik shumë pak prej atyre dëgjuam dhe shumë pak prej atyre, për pak prej atyre u ngritën procedura gjyqësore. Kështu që nuk mendoj që Gruevski personalisht është i rrezikshëm, ndaj askujt, dhe po ashtu nuk mendoj që paraqet ndonjë rrezik politik si faktor politik, ai me faktin e dënimit, me faktin e mos krimit të koalicionit dhe daljes në opozit, dënimit që e mori nga gjyqi dhe ikjes, a i definitivisht bëri paraprakisht me korupcionin,
të cilin e solli deri këtu dhe tani bëri edhe vetvrasje politike, mendoj që politikisht ai është i vdekur dhe nuk ka kthim politik për Gruevskin. Mirpo çështja e bombave, mendoj që ato nuk janë të zbardhura gjitha, shohim ndarë. Ju falenderoj pra të gjithëve për pranin tuaj sonte në argument, ndërsa juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Më njëherë pas pak ju lë në shoqëri me edicionin e fundit informativ të ditës. Qëndroni me ne, mirupafshim.